pyshe Lumbar Saliu dhe Kader Kicaj janë darë përfundimisht nga njëri tjetri disa javë më parë. A që mbukuroshe nga Prizreni që ka njëftuar ndarën e tyre, madje ju ka hedhur akuza për fituesin edicionit të dy të Big Brother Kosova. Akuza që ajo hodhi lënë të kuptohet për një tradhëti nga ana e Lumbardhit, por pas bëllur më tepër detaje. Ishtë futbolisti nga Vitia në një intervistë të fundit për artistët shqiptar, nuk ka dashur të flasë fare për këtë çështje. Ai shihet i nervozuar teksa pyetet për ndarjen nga ish-miqi Kader Kicaj, duke kërkuar gazetarit që ta kalojë këtë pyetje. Kalojë këtë pyetje, u shpreh ai. Megjithatë, Lumbardhi thotë se nuk pendohet asnjëherë për gjërat që ka kaluar në jetë. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.